116 apo dëgjohet se po e testoj mikrofonin me numrat e fitores me 28 dhjetor. Pra, tash e tutje me këto 3 shifra që e përbëjnë numrin fitues. 116 I testoj mikrofonat anë mban Kosovës për t'i mobilizuar qytetarët në mënyrë që të fitojmë me një triumf I cili me shpejtësi na konstituon kuvendin e legislaturës së 10 dhe e formon qeverinë e mandatit ton të ardhshëm. Të dashur qytetarë të Suarekës të Rondës, zonja dhe zotrej, motra dhe vlezër, jemi mbledhur bashk kur në ndojnë veç se 9 dit nga zgjedhjet e 28 dhjetorit, atëherë kur qytetarët e Republikës, banorët e Therondës do t'i drejtohen kutive të votimit në mënyrë që 28 dhjetori t'ja kaloj nën shkurtin, se ne fitojmë rregullisht, po na duhet një fitore edhe më e madhe se sa rregullisht, ashtu që të vazhdojmë barë e mirë me projektet për Suharekën dhe mbar shtetin. Gjatë periudhës 4 vjeçare kemi dëshmuar se qeverisim për siguri dhe begati. Por tash na duhet që këto t'i rrisim dhe t'i ruajmë. T'i mirëmbajmë rezultatet, por t'i shpjejmë edhe më tej. Siguria është kushti edhe garancia e begatisë. Ndërka që begatia është kuptimi dhe dobia e sigurisë. Siguri dhe begati, begati dhe siguri, mos në shope. E kur themi siguri, e kemi parasysh rendin dhe ligjin, që e kemi vendosur cep më cep, integritetin territorial, sovranitetin shtetëror dhe tash që po flasim askund, as në veri të Kosovës, nuk ka struktura a grupe kriminale a ilegale të cilat mund t'i bëjnë ballë drejtësisë së shtetit të pavarur të Kosovës. Mund të ketë elemente kriminale, por kriminalet e mëdhej o janë burg, o janë vrarë, o kanë ikë në Serbi. Shteti I Kosovës ka ngallënyer mbi krimin dhe korrupsionin. Kjo luftë që kemi bërë me krimin e korrupsionin është përkthyer në rritje ekonomike për vendin tonë. Siguria pra është ndruar në begati. Por siguria nuk është vetëm siguri e territorit, nuk është vetëm rend dhe ligj. Siguria është edhe energji, siguria është edhe ujë, siguria është edhe një punë e sigurt. Siguria është parashikueshmëria për qytetarët dhe për shoqërinë mbar. E çdo mos të cilën ne e kemi ndërmarrë e që propozojmë në vijim, ka qëllim punë më të mirë, jetë më të sigurt dhe shtet më të fortë. Kjo është koha pra kur politika duhet të flasë me vepra dhe të hesht me shfaqësime e justifikime. Me juve sonte I ndajmë jo vetëm planet tona, por edhe përgjegjësinë për t'i bërë ato realitet. Zhvillimi për ne nis me prodhim, sepse pa prodhim vendor nuk ka pavarësi e qëndrueshmëri ekonomike. Shteti do t'jetë partner I sipërmarrësit, jo pengesë për të. Andaj në mandatin e ardhshëm 1 miliard euro për prodhuesit vendor për t'i mbështetur ata me shtetin si garanci, si hipotek për kredit investive në Kosovën tonë dashur e posaçërisht këtu në Tiranë.
Programi ynë nuk nis nga zyrat lartë, po nga nevojat dhe kërkesat e njerëzve gjithandej. Ne nuk qeverisim me shifra statistikave për tabela, por për jetën konkrete të qytetarëve. Dhe askush nuk mund ta mohoj se përveç se më e sigurt në territor, ajo është gjithashtu edhe më e mirë në përvojë. Praktikisht, para qeverisjes son nuk ka pasur shtesa as për nëna, as për fëmijë. Ne përveç se I kemi sjell ato, njëkohësisht edhe I kemi rritur ato. Kësaj mbështetja për lehonat ka nis me pagën minimale që ishte 170 euro, tash është mbështetja për lehonat e papuna 325.9 euro sa është paga minimale për 6 muaj, e në vitin e ardhshëm bëhet 500 euro sa do t'jetë paga minimale, pra nënat lehonat papuna I marrin 3.000 euro në vit. Por nënat lehona dhe jo vetëm ato lehona, po të gjitha nënat do t'i marrin edhe mjetet për fëmijët e tyre, prej 0 deri në 16 vjeç. S'ka pas në Kosovë për më shumë se 2 dekada shtesa për fëmijë. Ka pas kujdes të pushtetarëve veç për fëmijët e tyre, jo për fëmijët e Kosovës. Qeveria jonë është qeveria juaj, sepse ne jemi kujdesur për gjithë fëmijët e juaj. Filluam me shtesa 10 euro, I bëm 20 euro, I bëm 30 euro, I bëm 45 euro, dhe në mandatin e ardhshëm do t'i dyfishojmë sërish 90 euro do të bëhen shtesat për fëmijë, për të gjithë ata që I kanë 3 fëmijë e më shumë. Pra, nënat dhe fëmijët do t'jenë në fokusin tonë. Në anën tjetër, kemi investuar shumë në bujqësi. Mbi 300 milion euro për 120.000 fermer. Çmimi I qumshtit, blektorëve, para 5 vjetëve ka qenë 18 cent kur kemi ardhur në fushat. Ne u zotuam që do të arrisim për 50%, pra 27 cent. Sot është 54 cent. 2 fishi premtimit ton, 3 fishi I gjendjes para 5 vjetëve. E pra, nëpërmjet subvencioneve dhe granteve, është rrit për 50% fondi I tokës bujqësore që punohet, lavrohet, korret, vilet, sepse mbjellet në Kosovë. Ne duam ndërtojmë një raport 3 me tokën, se toka është territori I shtetit. Dhe ky raport I ri ndërtohet nëpërmjet bujkut dhe blektorit. Pra, jo veç nana dhe fëmijë, por edhe bujqësi. Kjo ka qenë qeverisja jonë, e cila duhet të vazhdoj edhe më shumë më shpejt përpara në mandatin e ardhshëm. Dhe siç e tham, kemi pas një pjesë të territorit në veri ku ka pas shumë kriminal, ka pas shumë sfidim të shtetit, ka pas shumë cenim të sovranitetit dhe nuk ka pas integritet të territorit. Dhe ajo përbën diku 1/6 e territorit tonë. Dhe në atë 1/6 I kemi 3/4 e resurseve, burimeve ujore. Liçeni, Radoniqit, Batllogës, Badovësit, me Imlellë bashku bëjnë vetëm sa 1/3 e liçenit të ujmonit. Merrni me mend, në njërën prej 38 komunave të Kosovës e kena 3/4 e ujit. Prandaj është gjigande vendosja e rendit edhe ligjit në veri të Kosovës, ku e kemi këtë liçe, pa të cilin nuk mund të ftohen termocentralet që ta kemi edhe energjinë elektrike për Republikën tonë. Pra ishte edhe veriu, nana dhe fëmiu, veriu, bujqësia, po jo vetë edhe bujqësia, ishte edhe ushtria, mbrojtja, se çdo progres I cili nuk mbrohet, bëhet I paqëndrueshëm, anulohet shpejt, është I brisht, ta shkatrojnë të tjerët. Prandaj ne nevojitet ushtria e fortë. Para qeverisjes son, në vitet 2018-2020, janë dhënë më pak se 4 milion euro për armatimin e forcës së sigurisë Kosovës.
ndërka që me qeverisjen tonë, mbi 430 milion euro për armatosjen me pajisje moderne dhe me municion për ushtrinë e Kosovës. Pra, më shumë se 100 fishim në armatim dhe në municion. Cili është kuptimi të kesh ushtri, e cila është më pak e pajisur se policia. Andaj tash kemi ushtri të mirë pajisur, që e ka dyfishuar numrin e qizmeve në tokë, i ka shumë fishuar sytë në ajrë, sepse kemi drona nga Turqia Bayraktar TB2, kemi drona po ashtu nga Turqia Skydagger Kamikaz, dhe kemi edhe drona Puma nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ja kemi shtuar sistemin antitank Javelin, i cili në mbron nga çfarë do depërtimi toksor të fqinjit tonë verior armiqësor, dhe do të blejmë edhe skifterat zi, apo Black Hawk, si quhen ndryshe, helikopterët e famshëm Amerikan, e në mandatin arshëm do të kalojmë edhe në prodhimin e municionit dhe në prodhimin e dronave made in Kosova. Për forcën e sigurisë Kosovës e kemi hequr tavonin edhe të numrit edhe të moshës. Tavani i moshës ka qenë 23 vjeç, e kemi ngritur në 25, ndërka që tavani i numrit të ushtarëve ka qenë 5.000, e kemi heq fare. Andaj, unë u bëj thirrje të gjithë vajzave djemve që janë të interesuar të kyçen në ushtrin ton, janë ma shumë se të mirë se ardhur. Dhe po them edhe të vajzave, jo veç djemve, për shkak se i kemi rreth 300 vajza në forcën e sigurisë Kosovës